Vetëm 3 muaj pas vdekjes së kolosit të letrave Shqipi Ismail Kadare, është botuar dhe libri parë për të, i tituluar Kadare, identiteti i keqkuptuar. Kjo vepër e Ilirë Yüzeyir-it vjen si një përpjekje për të hedhur dritë për jetën e shkrimtarit të madh, por dhe për veprat e tij. Autori parashtron dhe shpjegon identitetin e keqkuptuar të Kadares, ku në një pjesë të librit është dhe bashkëbisedimi i vetë Yüzeyir-it me shkrimtarin. Doja të shkruaja këtë libër e takova Kadaren. Duhet këtë qënë para 2 vjetësh, moshta, ose një vite gjysë para 2 vjetësh, si që kanë të thënë edhe këtu në kyrë, në pas thënë, jetë akova në një nga ato kafenet ku a i uleshe për të mos folur, jo për të porvetën, për të dëgjuar, për për tu me ne, do të ishte në këtë botë, por ja që jeta ka ligjet e saj. Autori tha se libri që po i paraqet lexuesit vjen pas një periudhe relativisht të gjatë. Iliri ka një fat të madh sepse ka qenë dhe mik i afërt i Ismail Kadares, e ka studiuar si njeri, e ka studiuar dhe krejt veprën. Dhe këtu shkojmë direkt për tek personaliteti i tij, si njeri dhe edhe si krijues. Që për mua ai sa e kam njohur nuk ndahet, nuk thua që ndyshe shkruan dhe ndyshe ishte, absolutisht. Do ta rishoj edhe një librin sepse në një farë mënyre duhet rikthehemi në atë epokë e cila e fragmentarizuar për vend të plotë. Studiuesi Ermir Nika vuri në dukje disa nga meritat e librit, duke e vënë theksin sidomos te vlera e tij për studimet kadareane. Pastaj edhe dëshira për t'u marrë dhe për ta rivlerësuar Kadaren nuk gjente gjithmonë terren. Ishte flisje për Kadaren, sepse si shtorte Kadareja, aty duhet të mbante tashti pas 90 duhet të merrte peshën e kryqit. Dhe si shtot ai sa herë të zbriste në aeroport, duhet ngarkonte kryqin dhe pastaj të futeshe në të. Jam nisur nga një e dhënë e tillë që shkrimtari më i madh të gjitha kohërave lindi në diktaturë. Pse? Si ka mundësi? Si do ta shpjegojmë këtë, si thua, këtë paradoks? Problemi për Kadaren është këtu që jemi përballë një talenti të jashtëzakonshëm. Autori në këtë vepër është kujdesur që të dajë mikun me studiuesin, edhe pse libri zbret në rrafshin konfidencial.